إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تمسك بسنته واقتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Falënderimet i takojnë vetëm Allahut të madhruar, vetëm Allahun e falënderojmë, vetëm ati i mbështetemi dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet me të drejt përveç Allahut të madhruar. Njëherit dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi alayhi salatu wassalam është rob dhe i dërguar i fundit prej Allahut tek njerëzimi. Kreu misionin, detyren të cilën ja dha Allahu Gjellëshanuhu, na saraj çdo gjë që është nevojshme për jetën tonë dhe na la neve në rrugë të drejtë, në rrugë të mbarë, që nëse i përmbahemi nuk do të humbim asnë të botë e asnë botën tjetër. Paqja, mëshira, bekimet dhe lavdatat e Allahut qofshin për këtë pejgamber, për familjen e tij, për shokët e tij dhe për të gjithë ata besimtarë muslimanë që pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Pastaj të nderuar vëllezër besimtar, vërtet Allahu i madhruar na ka dhënë shumë mundësi, na ka dhënë shumë raste që të përfitojmë prej tyre. Dhe çdo njeri prej besimtarve musliman sigurisht se është interesuar që kur të dalë para Allahu Gjellëshanuhu të dalë me shpërblime sa ma të shumta, me shpërblime sa ma të mëdha. Andaj rasti edhe mundësia është vetëm a ka kush e shfrytëzon këtë rast. Sepse në çdo pore të jetës, në çdo sferë të jetës Allahu i madhruar kalon mundësi dhe kalon raste për punë të mira dhe të mbara. Dhe duhet të jemi të bindur se çfarë do që punojmë ne, qoftë ajo mënyrë publike që e bojmë, apo qoftë edhe fshehtas punë tona që i bojnë atë mira, apo runa zëtë edhe kush bën punë të këqia fshehtas, për të gjitha Allahu Teala është i informuar, dhe të gjitha i shef Allahu i madhruar, dhe të gjitha regjistrohen në regjistrin e veprave tona, qofshin ato të mira, apo runa zëtë dhe të këshia. Për ata, Allahu i madhruar në Kur'anin fisnik thët, wa ma tef alumin khajrin, fe inna Allahe bihi alim. Dhe qëfar do të mire që ju e bëni, qëfar do punët të mirë që e bëni ju, Allahu është mirë i njohur për te. Allahu e din mirë ato qëfar e keni bo. Andaj, shpeshere njerëzit, kur bojnë mirë, dëshirojnë që njerëzit të apërmendin, dëshirojnë që njerëzit t'ja u kthejnë me të mirë, dëshirojnë që ajo të regjistrohet tek njerëzit si një punë e madhe që kanë bo. O vllazër, nuk është e rëndësishme a ta din njerëzit, a nuk ta din. A kanë regjistru njerëzit, a se kanë regjistrua. Me rëndësi është që Allahu e din, edhe engjujt me laqit e kanë regjistrua. Normal, natyra e njeriut. Si krijesë dobë që jemi, ka qef me ta ditë edhe njëri.
Pra si njerëz që jemi, kemi qef me na ditë edhe njerëzit. Amo neve nuk duhet me na shqetsu ose njerëzit, apo ma përmendin, as po ma përmendin. Tek ne duhet me qenë shqetsu se qitë punë që e kemi bo të mirë, e kemi bo për hirë të Allahot, për hatër të Zotit, edhe e kemi bo në regull konformësimeve të fesë. Se ka njerë njeri ju bën si mastina në thojza, bën mirë, për me ishliru njerëzit, amo i ka falimentu njerëzit. Sikur këta që mundohen me ju ndihmu njerëzve me kamat. Këta që mundohen me ju ndihmu njerëzve me fajde. Thëtë po në mirë po bëj se po ishliraj ata, po i nxjerr për i krize. Te poshtë i fut në krizë ata. Ata mundohen me qitë kokë e nalë ti kur t'i epsh fajde, kur t'i epsh kamat. Në farforme me kam e shkel te poshtë. Hala, e zhyt në bërgja dhe ma shumë. Dikush tjetër me diçka tjetër. Po në po flasë që punët e mira duhet të jenë me njetë të pastër për Allahun dhe të jenë konformësimeve të pejgamberit tonë Muhammedit alayhi salatu wassalam. Dhe këtu në këtë rafsh, duhet se cili prej nesh qoftë dhe punët e imta të vogla që jenë të mira me i krye, me i bo. Se dikush nuk po ka mundësi me bo shumë punë të mdhaja edhe po i lenë edhe ato të vogla që ka jenë. Po thëtë unë smuj me po pun të mdoja, pun kolosale, pun gjigante. Atëre thëtë edhe këto të vaglat për i la. O vlaj ndëruam, ti më smujsh për shembul, për e zam, një skamnori, apo një jetimi, mi andërtu e shtëpin, me jabo me kulum. A nuk më nështi një blok mi jabo atina aty në shtëpia? Po muj. Po dikush të tas një blok nuk muj mi jabo. E a më nështi mi alëmu kokën atina jetimit? Po këto muj me bo. E po që të bëne se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, ai që ja lëmën kokën jetimit, ja përgdhel kështu edhe kështu, në këtë formë, sa kimet të kokës i ka, qa shpërblimi i ka këtë që ja ka përgdhel kokën. A kena mundësi me bo që të po? Po shumë kush nuk e bënë. Thëtë po kjo punë e vogël. Po ti mu se humë këtë rast, se ty doke në synin të ne vogël, po tek Allah është e rëndësishme, është e madhe. Andaj pra, me u mundue edhe këto punë të vogla mos me ilshue, sepse edhe pse në të vogla kje me i gjete kë Allahu Gjelleshanuhu. Thët Allahu Teala, femen ja'mel mithkale dherretin khajren jara. Edhe aj që bën një punë të vogël sa thërmia, edhe aj ka me pate. Edhe ai ka me gjetat e tek Allahu Gjeleshanuhu. Edhe ai ka me u registru tek Allahu Gjeleshanuhu. Sa thërmia dhe të thëtë, diçka që ndështëta nuk shifet me synin tonë, vetëm me ndonjë mikroskop apo me diçka të ngjajshme. Sa do e vogël që tjetë ajo gjindë tek Allahu Gjeleshanuhu. Dhe tjetra, ti nuk do të më mërzit se sa ju ke shërbyë njerëzve, apo komunitetit tonë aty, apo familjes, apo farefist, apo njerëzve, në përgjësi. Ti do të me ditë se shërbimi që ja ke botë të tjerve, ekskluzivisht ty të kthehet e mira ati shërbimi. Se kush bën mira i ka bo për vetën e vetë, kush bën kesh ka bo për vetën e vetë. Men amile salihan fali nefsi, thotë Allahu Gjelleshanuhu. Aj që bën mirë, aj që është bën mirës, ajo bën mirësia është për te. Pra kush ka bo mirë për vetën e vetë. Pra ti e përfitu si kryesor i punëve të mira që i ke bo. Dhe është mirë, vlazen, me pas parasysh që brenda 24 orëshit, që gjysma është ditë, gjysma natë, për afërsisht kështu, me dalë disa punë të mira, çdo ditë kështu, po qofshin edhe ato shumë të vogla që në synin e njerëzve nuk jenë të mdhaja. Ama, me të shku 24 orë, me të shku një javë, runa zëtë një muaj, runa zëtë një vetë, pa bo mirë, këti i thoj njeri i falimentuar, njeri që ka dështue. Andaj, a je prej përfituzve, apo je prej falimentuzve? Kjo është një pyetje që do të me të shoqëru ty. Dhe nuk ka arsye ti me thonë dikush prej jush, po ane, si jam rej zoti, se asë kom shkolla, asë kom autoritet, asë kom pasuri, asë kom familje, esë po mui me bo mirë. Mone shmone me bo mirë. Duke anë gjami, largëje një guri prej rrugës. Largëje një shishe prej rrugës prej trotuarit. Largoje një therë, largoje një diçka, duke arë rrugës përshëndetet i kënë, me përshëndetjen që fara e dënë, i thua selamu aleikum, nuk e dënë. Si a do të dikojnë ase, diqysh e kanë frikën, kanë një farë fobije kjo, po mësot të se kjo përshëndetje Allahot është, përshëndetje me laqëve është, kjo është përshëndetje universale, po nuk e duhe, ka që se dojnë, këtheja më rëllon tjetërën, gju përshëndetje anglisht,
jese duhe. Qyshe dënti, valla, tung e du, tung për shëndete, busjeshi pakatina, musti ngrës vetullat, po qeli vetullat, musti moni i qelën të duhe kom, zxati pak bust, për shëndete tung, tung, sa është problem, së tash edhe pleshka 70 vjetja ka njës tung, tung, e keni po në rrugë, në telefon, fon me djallë, na me vajzë nipin, ti jetu jetë rrugës, se na nuk i këqyrum njërës që po bojnë, po tash po të bjen vesh ajo fjalla, edhe i 70 vjetë, hajt, hajt, gjyshit, hajt, hajt, tung, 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 tung. Po së kongë në traditën tonë, kur, po së problem, ti përshëndete, ti bënë dhe të thëtë kontribuës, se edhe kjo ty të vëjën, dikun, edhe kjo të regjistrojë ty, edhe mësu shqetësohit se stu pas një herë. E njerëzit e mdhenjë, jo të mdhenjë me trupë, kështu me kilogram, po njerëzit e mdhenjë me punë edhe me ambicie, ata janë mundu gjdo herë me përfitue shumë. Dhe dëgjoni shqetësimet që i kanë pasur këto gjeneratat e hershme. Mas pari gjenerata e parë që ka qenë kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ebu Dharri radhiyallahu anhu, një shok prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, tregon se shokët e pejgamberit alaihi salatu wasallam shqetësoheshin kur e paishin dikon që po përparon. Qysh po përparon? Që po përparan të bo shpije, edhe kanë thonë, që filoni qëfar shpije? Jo, jo. Filoni qëfar devje, sa të devet, zdija dini, po ka deve me miliona që shitet. Ose kali ka që shitet me milion. Ma shumë se një kerë, shitet një kali. Dikush e din, dikush se din, jëndo ratë, sa që ashtu, të përzgjedhura, që me miliona kushtojnë. E tash, ata shokët e pejgamberit, kur e pa ishin dikon me një kalit shtrejt, a me një deve, apo shpinë e mirë, apo i kishë 2-3 gra, a thë ishin, qëre filoni që ka bo? Jo. Po, u shqetësëshin, kur i pa ishin, pasunikat, ka dhonë, e këta nuk ishin. Edhe shkun, ju ankun pejgamberit, alehi salatu vë selam. Dhe i thanë, o i dërguar i Allahut, pasunikat ne kalu neve, na mujtë e neve pasunikat, pse që po bojnë? Than pejgamberit, ata po falen, qysh po falemi ne. Po agjerojnë, qysh po agjerojmë ne. Po ata po japin, ata po japin sadaka prej pasuris të tyre që e kanë. E na nuk po kena me dhonë sadaka. Qërë ku po mërziten? Ata s'po mërziten se ka po e shpim peskat. Këtë të na thët, ku, kështë më që boni kë, këtë jetëri kështë jamare, këtë me droge ka bo, këtë jetëri jamare, me fajde mërë. Edhe mërzitet se ka bo shpin, po tash ja gjonë edhe atë rrugën e haramit. Po kupe din mërti që ka bo? Kërkush nuk mërzitet e na ku, qërë bre filoni, 5 vatë në gjamiu nësë pëmoj. Qërë mërë filoni, po atë gjëra në Ramazan, e të hanë e tejte, dirë të bardhat e mujt, e ditën e Arefatit, e ditën e Ashuras, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Qërë filoni që shpekryën shkollën, e hanë e meta pa shkollë. Kërkush të pa dhe tashtu? Po të na vesh mundohen qështje dënjas me lakmue. Po tash kur smuj me arrit ato që ka arrit tjetri, tash më veshja një etiket. Etiketoj aty, me haram, pa e dit hishka e ka marrë. Po ti këshëri mërë njerëzit kur shpenzojnë, apo kur investojnë në gjanat që mbesi se këtu kalojnë, por ato që i marrin me veti, që aty edhe ti mundon me investuar. Andaj shokët e pejgamberit alayhi salatu wasalam nuk u mërziten pse ata po bojnë shtëpia, pse ata po kanë mjetet udhëtimit, pse ata po kanë ato apo ato. Po shqetësoheshin, mërziteshin kur të tjerët jepnin e ata smuishin me dhon. Po këqëre madhështia e islamit qysh është, qysh na bën të barabartë, edhe ata që kanë, edhe këta që s'kanë të barabartë tek Allahu. Se pejgamberi alayhi salatu vesselam ju kallëzoi tash, nëse s'keni ju parë me dhon, ka mundësi edhe ju me dhon sadaka, po në mënyrë tjetër, jo në mënyrë materiale, po në mënyrë tjetër. Dhe ju tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "E walaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna bihi." Tha, a nuk jau ka bo Zoti të mundshme tha? A nuk jau ka dhon Zoti tha mundsinë që edhe ju me diçka me dhon me bo sadaka? Dhe tha, "Inna bi kulli tasbihatin sadaqa." Në çdo tasbih ka sadak. Çdo tasbih është sadak, lëmosh. Tasbih, çka do të thon? Nuk janë rruza tasbih. Po të zbi do me thonë subhanallah, subhanallah, subhanallah. Që edhe ti dhe sadak. A i dhe paret ti subhanallah, ti sadak, a i sadak. Pastaj tha pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, wa kulli tekbiretin sadaka. Edhe në gjdo tekbir ka sadak. Gjdo tekbir është sadak. Qa është tekbir? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Këtë sa do kënë numruat të këllohu gjeleshanuhu. Tash në kohën e sotit, kur ti thush dikojna, thuj të këbir, a i tutet, Allahu akber, se po kesh përdore të këbiri. Në kohën e sotit, po kesh përdore të këbiri. Edhe tash njerëzit që se njohin islamin, si njohin parimet e fes, ata po menojnë të këbir, hiqja koke njerit. Jo, jo, sa shta shta. Jo, mërë, të këbir, zbë me prek njerin, heq vëllajnë, heq me gjithë zbë me prek. Edhe dikush tash e kesh përdore të këbirin. Edhe nuk e din as ku me përdorë. Këta djemë të ri që po ullëzohen në Evropë, kër po vinë këto, veç i kam su qëto, subhanallah, Allahu Akbar, la ilaha illallah, elhamdullah, amo nuk e din, nuk e din kur me përdorë. Po mbjen, kanë erë verës me ta me dalë, me pinë hejkafa, në i qaj, i shohin famrat lakurish, edhe venë që me thonë, runa zëtë, në udhu bilahe, din pe i lakurisie, po thuj, subhanallah, Allahu Akbar, po shfar Allahu Akbar, mëre, do të me thonë runa zëtë sprovave tyne. E ata e shojnë lakuriç. Allahu Ekber, edhe e këshyrë kështu. A i tjetëri e shë lakuriç. Mashallah. Po s'ka mërë mashallah me i thonë femnave të huja mërë. Thuj gruës tane, thuj motrës tane, nanës tane, vajzës tane, mesës tane, thuj mashallah. Nuk po di me i përdor. Do me thonë i kanë mësu, po s'di ku me përdor. Pra, e vetë, a ishe dje për shemull në shkollë, a ishe dje në tregë, thët, insha Allah. Kjo, insha Allah është për të ardhmen, nuk ka për të kalumen. A kemi shku nesë në shkollë, dhëtë me thonë, insha Allah, po, ndashtë Allah. E te vetë, a je konë djenë punë? Insha Allah, ndashtë Allah, pa je konë as je konë, se kjo ka kaluen, nuk dinis me përdor, veç e ka mësu qashto. Andaj, këto dhëtë me i mësu dhe me i përdor me ven. Me i përdor me ven. Edhe në gjdo të këbjit që tash po e kesh përdor i njerëzit, e rrehe njerëz të pafajshëm, i mysin njerëz të pafajshëm, i presin njerëz të pafajshëm, ja ufusin eksplozivin njerëzve të pafajshëm, i bombardojnë pesnaltin njerëz të pafajshëm, tek bir, ja vëlla s'ka tek bir këto heq, veç runa zët, du të me thonë, Allahum me këfina, shërre le shërar, o zët runa shërë ty në shërave, shërragjive. Pastaj ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, wa kulli tahmidatin sadaka. Tahmide është me thonë, elhamdulillah. Sa herë thosh elhamdulillah, kjo është sadaka. Pastaj ka thonë pejgamberi selam, wa kulli tahlilatin sadaqa. Edhe kur thosh la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, është sadaka. Dikush vllazni pe kesh përdor këtë la ilaha illallah. Tën jetën e vet nuk e thot. Tën jetën e vet si jam së familjes, kur des në antar i familjes apo vjen hoxhefeni me thon 72000 herë për babën tim la ilaha illallah, jo pasha zotis po vet. Asnjë se kam ardhur. Po ti për zgjalli nuk i tha babes të në thuje, la ilaha illallah. Ose pa kesh kuptime, po babalart e dikujna janë kundër kësoj la ilaha illallah. Ose familjart e dikujna. E tash na për zdek ti me i shkua, ti na me i thonë la ilaha illallah, la ilaha illallah. A i me pas mundësie që të dorën pe i vorët e të thëtë, hishmu më reqafë, bi këtu të la ilaha. Une se kum dash për zgjalli, ju për zdek ti, po më dhënani me ta. E tash, se me jafon për zdekti, për zgjalli, që unë për i thamë, o vlazën gjemat, jo 72000, po pa numër, pa numër, thoni la ilaha illallah, la ilaha illallah, se këto fjallë, që për i përmendi une, kjo subhanallah, elhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, në gjami më nëshme thamë, në rrugë, në shkollë, në anije, në ndetëse, në anije kozmike, në aeroplan, me abdes, pa abdes, në tesha, në pijame, në sportit, qysh do që ti ish? Kur farë problemi që të fjallë? Këtës du të me morë avdes, me honë të ashtë ti thëmë. Me morë avdes se përshkën gjami se kom e i thonë që të fjallë. Ku ti ish mërë në punat jenë, stadion të këqyllojen? Thuj subhanallah, elhamdullah, Allah, akbar, la ilaha illallah. Thuni, e jetë ashtë kur dekshti, hajtë të ashtë i familja, thë haqëfeni të thojnë ashtë 72000 jo, pasha zotin. Se ka bo këtë pejgamberi alayhis salam për madhështjet e tij, pe bojë në për dikën tjetër. As ti mos e bë për mua. I mirë unë i gjor jam, nëse nuk e kum thon gjatë jetës time këtë, e kum lënë me ma thon xhamati, se s'ma thon xhamati hiç. Pa ku po thot 72000 herë, po gjysa flajn aty Allah ile. I zanxhumi aty. Pastaj, tha pejgamberi alayhis salatu wassalam, "Wa amrun bil ma'rufi sadaqa." Edhe me urdhnuën njerëzit në të mirë, me mësuam, me këshillu për mirë, është sadaka. O nehjun anil munkeri sadaka. Me i nal njerëzit prej harameve, prej të këshijave është sadak. Dere që tu e keni kuptu mirë pësaj. A mua shumë interesant edhe një tjetra, që për i habit këta tritë kër pja spjegojmë në haqëllartë. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, wa fi budri e hadikum sadaka.
edhe kur bëni marrëdhënie intime me bashkëshortë tuaja, llogaritet sadaka. Edhe me bë marrëdhënie intime me bashkëshortët, është sadaka. E kur e tha këto u habitën ata të pranishmit, i thanë, oj, dërgumi Allahut. Dikush pej neve tha, e shfyj nepshin e vet, me gruën e vet. Edhe që kjo tha është sadak, edhe që kjo llogaritet sadaka lëmosh, tha po. Tha sikur ai ta kish krye marrëdhënien intime në haram. A ka bo gjëna? Tha po. E ka bon halal? Po. Atëre ka është problem, ka se va. Subhanallah. Me knash njëri trupin e vet, edhe në halal, edhe në shpit vet, edhe pa në e far investimi kapital, edhe me të numru sadaka. Kjo vesh në islam është. Kësi ofert ash në biznes nuk ka. Edhe me u knash, edhe me u shliru psikisht, edhe fizikisht, edhe palen tjetër që e ki përbal, edhe ajo me përjetu të njëtë në gjo, edhe më të shku ty edhe asaj në sadaka se vap. Andaj, që to që ai përmena krejt, krejt që to kena mundësi me bo sadak, po edhe, edhe shto të funit këta që jenë të martum kanë mundësi me bo sadak. E këta që si jenë të martum, i shala martum, bojnë sadaka dhe këta sa ma shumë. E lusim Allahun Gjeleshanuhu, të na mundësën neve shfrydzimin e të gjitha këtyne të mirave, që i kemi në jetën tonë. Dhe lusim Allahun Gjeleshanuhu që të bën neve prej atyre që garojmë në punë të mira dhe të mbara. Dhe lusim Allahun që të bën neve prej atyre që ndihmohemi në punë të mira të mbara. Pse? Sepse Allahu thot, wa ta'awanu alel birri wa taqwa, ndihmohu në ndërmjet veti në bamirësi dhe në devotshmëri. E na ruajt Allahu me u ndihmu punë të këqija, se Allahu thot, wa la ta'awanu ale l'ithmi wal udwan, e mos u ndihmonin gjunahe edhe në armiqësi. Allahu na rujt prej gjunaheve edhe prej punëve që çojnë në armiqësi. Allahu na ndihmoft, na udhëzoft edhe gjithmonë kështu me njerëz të mirë në vende të mira. Allahu na bashkoft. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Astaghfirullah. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين وبعد سيبركت كتير كتر جرابة بارا شبرمانم سبحان الله الحمد لله الله أكبر لا إله إلا الله إكي مسبيقوش شم هر إذا جات رمضان إذا كوبة تيرا إذا نك دوت ندالنا دوت ندالنا وتم دو بيكا تفوندين ورنيمي نتمير دن داليمي نغا كيشيا كيوش ني تماتيك شكي مشتيلو دو سيتم نويتي فور وتم كاليم ثي بوا برماندي نا يمي ني popull që الله نكا شون كت بوت me urnu për mirë me ndalu njerëzit nga të këqijat. Pse? Se ai që të mëson për mirë, të ndal prej të keqës, ai ta don të mirën. Ai që ta bën rrafsh, ai ta bën gropën, çet ngrop. Për ata Allahu Teala në kapitullin e surën Ali Imran thot: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Ju jeni populli më i mirë që ju ka nxjerr Allahu në rruzullin tokësor. Në faqen e dhëut. Kush ju jeni? Po mundesh me qenë ti edhe unë. Unë më me qenë ne gjithë bashku. Por duhet me përcu tri kushte. E para, me besu Allahun. E dyta, me urnu mirë, e treta me ndalu nga keqja. Që kjo populli më i mirë, a shqiptar, a amerikan, a anglez, a francez, a arab, a turk, a i etiopis, a i gjibutit, a i kajt është, nuk ka ne farë problemi. I plesën këto tri kushte, kjo është prej njerëze që rënditen në grupin e të mirëve, Allahu na mundsof me qenë prej tyne. Andaj vëllazën, ai që urnon për mirë dhe i ndalën njerëzit nga keqja, duhet me i plecu tri kushte e para, me i ditë dispozitat e urnimit në të mirë dhe ndalimit nga keqja, me i ditë dispozitat e fesë, me i ditë rregullat, se do të ri po nxitojnë, po guten. E shef njërin me gruat vet në treg. Po tash njëri ka një herë ke pa plaket gruaja më shumë, ka një herë plaket burri, ka një herë do burra jo mbos sikur më kanë baba i gruas vet. Se e ka një 10-15 vjetë mosh ma të re, edhe kjo u lodhë, ta shkure shefaj, me gru në vetë, thëtë koku, që urmër kjo ishë jam e një femen, sa i se di që e ka gru të vetë. Dhe ma kjo si din regullat, ti nuk u të zënë me etiketu, kështu ato. Ti nuk i e gjiku si njerëzë, Allahu është, po e pashën e me një bjëndin, e pashën me një zeshkane, po ti nuk u të zë kështu me gjiku e. Dikush tjetër e shet, dikon tjetër në bankë, atje ku e diju në shkane bë një pagesë, ku, kështu filani, po merë pare me fajde. Po k
ku fedin mora vëllati çfarë bën. Duhet me ditë rregullat pra. E para me ditë rregullat. E dyta me ditë se çato që pe ndalojnë pe të keqes ose pe urnojnë për mirë vërtet ka nevojë për çatë. Se onë ju kam nevojë mi bërtit. O vllazën besimtar, falë namazin e xhamos. Ju mund të më thonë ka dalë çapo vërtet, po na xhamoni na orën me fal këtu, xhenazën nuk jena të fal këtu. Pra, do të me ditë, më ju drejtuem njerëzve konform nevojës që kanë. Po, unë do të me i thonë, falë namazin e gjëmos që tyne që përna dëgjojnë jashtë, e që s'pe falin, që tyne do të me i thonë. Unë s'pe me i thonë gjëmotit, mu se pini drogën se si kam narkomanat gjëmotin, ose mu se pini alkoholin se si kam alkoholi qarë gjëmotin, po do të me i thonë atyne që janë duke i bo këto sende. Unë s'pe i thonë gjëmotit, mu su mytni në me veti, kur ju s'mytni në me veti, po atyne që mytën në me veti, du me thonë, mu s'mytni. Mos bëni dhun, mos bëni zullëm, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Dhe e treta, më mundu me nalë një të keqe, po duke mos e bëni të keqe matë madhe, se t'i kushtu mundu me nalë një të keqe, e bëni edhe një të keqe matë madhe, se sa që është ajo e keqe. Do me thonë, e bëni një gjo që është me e keqe, se sa ajo që është prezente. Andaj që të tri kushte duhet me i pas parasysh ne si besimtar musliman. Allahu na ndihmoft, na udhëzoft edhe na bashkoft. Allahu na drejtoft gjithë neve mas pari krejën e shtetit ton, kryet e institucioneve tona, ishallah Allahu i qëtësën edhe i bashkën se gjendja është e dhimshme, gjendja është e ranë, as pesimistet matë mdhejnë nuk kanë mujtë me imaginue që vjen koha nërmje veti me gazlët cilësa, e me gjuj, e me gjuj me gota, e me shisha, e mushaj, e kuta dione. One personalisht kurse komendu këto mas shkavt që mëret me arkja. Për shalë Allahu i drejtën se ata me konë drejt edhe populli shkon mirë. Ata me konë mrapsht edhe populli pastaj është mrapsht. I shalë Allahu e sjell stabilitetin edhe në qendren apo në vatren e dijes në Universitetin e Prishtines, në Universitetin që kemi do të thëtë Universitetin Matford, ndështa, apo e kemi pas, derivon, e tash ka fillu me uzbe, i shalë Allah të stabilizohet ajo qendr e dijes apo ajo vatre e dijes, dhe inshallah kërkuesit e diturisë, studentat e shfrytëzojnë kohën për mësim e jo për protesta, e jo për me bredh poshtë e largë rrugëve. Dhe lusim Allahun xhaleshanuhu që të gjitha ato zënkat, ato hasmrit, apo mësmarveshje të zgjidhin në mënyrë paqësore, ashtu që është dhënë Allahu xhaleshanuhu, ashtu që është na mëson edhe feja jonë e pastër, feja islame. Allahu na ndihmof, na udhëzoft edhe në punë të mira dhe të mbara gjithmonë bashkoft. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله